Ndryshe nga republikanët, demokristianët e Nardokos nuk po gjejnë gjuhën e bashkëpunimit me Partinë Demokratike për zgjedhjet e 21 qershorit. Kreu i PDKs i vlerësoi të ngurtësuara vendimet e Selis Blu, ndërkohë që i cilësoi kandidatët e zgjedhur si të papërshtatshëm. Partia Demokratike po tregohet disi e ngurtë në raport me Partinë Demokristiane. Është vërejtë një mungesë serizitetit e theksuar nga leadershipi i kësaj partije. Nëse flasim për një marrëveshje politike, thelbi i një marrëveshjes është mbështetja e të gjithë kandidatëve në 61 bashki të vendit, një kohë që Partia Demokratike në mënyrë të njëanshme, pa u konsultuar me aleatët, i ka shpallur ato, disa prej tyre edhe me probleme me drejtsinë, probleme me ligjin, probleme edhe me qytetarët. Në formën e një presioni ndaj Selis Blu, ndoka la të hapura të gjitha rrugët për koalicion. Nuk kemi patur kontakte me kryeministin, për faktin që jemi në negociata me Partinë Demokratike, por kjo nuk na ka pengur asnjëherë që kemi kontakte edhe me Partinë Socialiste, edhe me Partinë Social-Demokrate, edhe me Frymën e Re Demokratike, pra edhe me Partinë e Drejtave të Njeriut. Kreu i PDK i bëri këto deklarata gjatë një konference, ku nënshkrua një marrëveshje bashkëpunimi me LDK-n për zgjedhjet e 21 qershorit.